të menca u bën që dyert t'i ngatroni. Ndaj, mjeku rekomandon, lexoni, nga Leonard Vejsi. Treni u nis, thirrje e fundit për lexuesit pasionant. Mos harroni librat. Thirrja duket sikur bëhet nga një mësues i ciklit të ulët për nxënësit e vegjël shkatarrash se nuk ka lidhje me një konduktor treni me bilbil në gojë e tabelën bardhë dhe kuq në dorë. Kjo është një thirrje kujtese, se ka burra që harrojnë veglat e rrojës, por librat i marrin. Ashtu siç ka të tjerë që harrojnë librat, por nuk harrojnë kutinë e tafllës. Shesh bash vlla, të zura. Urena ka zënë Belaja, ti flet Anapolla. Pushimet verore kanë kohë që kanë nisur edhe pse tre javët e gushtit kapin pikën më të nxehtë të tallavas në shkuma parti, xhiro me skav dhe eksplorim shpellash karstike. Vitet e fundit, pushimet janë sofistikuar shumë, ajsa jugu i vendit është kthyer në ëndër, si në Dubai apo si plazhet e lindjes së largme, andej nga Tajlanda fjala vjen ose në Bora Bora. Është rritur mirëqenia, janë rritur shifrat e turistëve që hyn nga dogana, po më shumë janë rritur çmimet. Domethënë më lehtë e me më pak shpenzime shkon sot aty ku dje, duke krejt e paharrëshme, në ishujt Balear dhe në Mallorca. Sot e paharrëshme është bërë Himara e Ksamili, por dhe Vlora e Saranda e kanë ngritur Qamet Pjacën. Dhe shqiptarët kanë marrë Arratin e kanë shkuar në Antalya e Alanjën Turke. Nëse, kjo është një pjesë e performancës, se për tjetër gjë u nisa. Pushimet janë pushime dhe është e vështirë të rekomandosh njerëzve se çfarë duhet të bëjnë me kohën e tyre të lirë e jo më t'i detyrosh. Fjala vjen të thuash që bashkë me pijamat paketojnë në valixhe edhe një 2-3 libra. Për atë punë kemi bibliotekën e. Pse na kanë ngrënë dhia librat që edhe kur ikim me pushime të lexojmë libra? Pse pushime janë ato ku do duhet përsëri të vrasësh mendin e të lexosh? Kur jemi me pushime, siç i thoshte edhe Tahiri, shoku i Kur'an Romaliut tek filmi Mao Zedong, është punë stomaku. Po që puna për të ngrënë e për të pirë gati jam unë. Ky është muhabet barku. Aty nuk lodhem fare unë. Jam shumë i zoti unë. Po, a kalohet e gjithë koha duke luajtur tavullë peskaç apo duke klikuar mbi celular? Se të qëndrosh 10 orë në diell, se të mek do marrësh rreze të forta në verë, që të përballosh dimrin apo se bën kurën kundër reumatizmës, sikur nuk shkon. Për më tepër që mjekët këshillojnë hijen pas orës 11. Hajde pushime të mbara i thënçin. Ndaj ca e ca që surri goja rehat e rekomandojnë që në kohën me bollëk të vapës lexoni edhe një libër. Mbi të gjitha kjo është dhe një këshill mjekësore. Këshill nga ato të vërtetat, jo nga ato që mjekët i bëjnë për të kaluar radhën. Dhe këshilla ka këtë vlerë: të lexuarit u mban larg demencën. E dini ç'është demenca? Atë që kur nuk e mban mend gjë, ngatron derën e tualetit me atë të supermarketit e na bën hatan. Kështu thotë dhe shkenca, nëse e besoni edhe atë. Se plakja vjen shpejt. E do harroni se ç'keni ngrënë për mëngjes, ndaj do t'i suleni drekës me kokë. Ndërsa leximi u mban mendin më të freskët. Dhe nuk ka nevojë më tashmë që të merrni libra nga shtëpia. Jo se u rëndohen çantat dhe makinat. U mjaftojnë kolit me birë refreskuese me gaz dhe sidomos sallamerit e paketuara. Libra mund të blini kudo që të shkoni, se kudo do të gjeni ndonjë bukinis në ndonjë bordur që mundohet të josh njerëzit me kopertinat e librave. Merr një libër të Saramagos, se është dhe Nobelist jo për që. Sa më nge pas ke byrazer. Vapa po na i vë flakën mjekrës, ti kërkon të ndezësh cigaren. Po cili është raporti lexuesve me librin sot? Nuk kam raport. Mos u lodhni kot. Lexuesit tradicional dhe besnik janë paksuar ndjeshëm. Në Shqipëri ndodh të ketë tregues kaq negativ, se në vendet e zhvilluara flitet ndryshe. Ndaj edhe një plazhist synprekt hodhi një status në rrjetet sociale ku thosh: "Bashkë me numrin e turistëve është rritur dhe numri lexuesve, por jo shqiptar." Dhe kjo tregon shumë. Në Tiranë, një nga libraritë më të rëndësishme prej kohësh është jashtë funksionit. Ende nuk e dim të saktë nëse ka falimentuar apo është në rikonstruksion. Edhe pse nuk ka një lëm të saktë sërish prej kohës, kjo librari e modele Tiranës mungon për ata që kanë dëshirë qoftë të vërdallosen duke lexuar pak faqe aty nëpër rafte dhe që shpenzojnë shumë kohë më tepër se sa të tjerët, që kanë më shumë dëshirë të vërdallosen korridoret e supermarketave, duke shqyer sy tek çmimet e llokumeve dhe tollumave.